Mirë mëngjes njerë për gjithë shikuesit që po na ndjekin këto momente. Ka ardhur koha për të ftuarin e ditës së sotme. Kam një mikë tashmë të Klan Kosovës dhe mikën tëm të dashur Mehreme Goliqi. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Ke vendosur na mbush studion ton me plot libra edhe me mirënjohje me shumë shpërblime që po merr. Fillimisht nuk e di a jam bosh 7 muaj apo jo që ardh herën e parë në studio. Kemi bisedu për librin tënd të parë, Shkrimtarja, Merit, që ka përsjell një mesazh shumë të mirë tek gjithë nxënësit dhe në përgjithësi tek të gjithë muslimanësit që të kujdesen sa më shumë për nxënësit e tyre në mënyrë që ata të jenë të suksesshëm, sikurse qysh është Mehremja dhe sot e kemi gjithandej në për aktivitete të ndryshme që kanë të bëjnë me librin, pastaj shumë e suksesshme në shkollë, me shumë dekorata dhe mirënjohje nga komuna e saj ku jeton pra në Lipjan. Kemi vazhdu me nënën, edhe kemi sjellë këtë histori shumë të lezetshme për librin Nëna, që normalisht është shkruar nga vetë Mehremja për nënën e saj, dhe në fund, po e përqojmë edhe një mesazh tjetër, është libri fundit Fuqia e Fjalës. Një titull intrigues Mehreme, çka ke dashur me na shtjellun këtë libër? Fuqia e fjalës tregon që fjala e thënë mund të ketë një peshë shumë të madhe, mirë po fjala e pa thënë ka një peshë të papërballueshme dhe bashkë me shtëpinë votuese kemi vendosur që siç është njëri nga tregimet në librin Fuqia e fjalës të titullohet ashtu edhe libri. Më thot libri përcjell një mesazh shumë të fortë. Më pëlqej shumë që thatë fuqia fjalës, edhe njërë lutë nga përsërit ma, se po më bënë me mendu shumë. Një fjallë thënë mund të ketë një pish shumë të madhe. Mirë po një fjallë e pa. E ka një pish shumë të madhe. Mirë po një fjallë e pa thënë mund të ketë një pish të papërballueshme. Ua, të papërballueshme. Ku po inspirosh Mehreme me nasil ka të shpesh libra dhe se cili ma i mirë se tjetëri? Në realitet. Në realitet. Pra, për cilë mesaje nga jeta ju, nga jeta ju në që po jetojmë gjithë në këtë koha po jo? Është një liber edukus, e cili në fund të gjithë të regimi e përqen një mesaj për lexuesin. Libri ma shumë shpalos rëfime me qka përbalën rinia në të shumë të në rosteve. I ka 28 regime, ku të regimi me i shkurt është një faqe e gjysmë, kurse ka të regime që janë edhe me të gjatë se 5 faqe. Librin e kam fillu dhe e kam përfundu brenda vitit 2018. Do thotë ke fillu shumë ka herë me shkru libra, mirë po tash e kam pa dritën me sy. Mirë po nuk i kam shkru me një ku shumë të shkurt, për shambull me një herë mi shkru kaj të regimet, po gradualisht e kom po një tim dikon, një më inspiru dhe e kom këthyjnë e të regim. Librin kam fillu për të ikë nga realiteti për në realitet, dhe më thonë, jo gjithë kësh përveç fletës, fleta nuk e kesh të mundësin me i kundërshtu mendimet fantazore të adoleshantëve, veprimet e tyre, dhe për këtë shkak e kam shkru këtë librë. Bravo, Mehreme. Qysh po e presin shoqënia jote, sepse e di që këto libra të bojnë me u dalu pak nga shoqënia, nga klasa, nga shkolla dhe rreth e juj. Nështë ta nga pikpamja, unë jam pak më ndryshe për shoqënin, për shkak librave, suksesit dhe gjërat e tjera. Mirë po është mirë që shoqërin që e kam tash, e kam posë edhe para se me i botu librat, dhe nuk ka ndryshu, edhe jemi shumë të lidhur. Nuk ka ndaj në i fjallë për shembol, anë i kam librat edhe me smi full dikujt. Kjo është gjëja e fundit që zbesoj asë që ndodhë. Shëshrinë e përshëndes shumë, se e kam me të vërtet një shëshni shumë të mirë. Shumë po vjen mirë, shumë lidhje të mira. Ka rol shumë të madhë shëshria në jetën tonë. Mirë, tre libra për një kohë shumë shkurt, a e ke vendosë? Për 7 muaj, 3 libra të botum, a ke vendos me sjell prap libra tjerë trin, apo ke vendos me undal me kaq? Për libra të ri, jo nuk ndalna, libra të përfundum kam, mirë po për botimin e tyre nuk për dija me fulla ju, por mundu me tregu që brand aktiviti në vitin 2020, pra s'ka botime. Do t'ketë botime? Mirë po libra i katërt, unë kam mendu me qenë roman, po e vrej se sa shëm t'u ledzu libra tjerë, po e pasorej fjallore në romanin, tem të pavotuar ende, dhe kështu që vendosa që libri arshë që mësë tjetë romani, të presë edhe një kod, pasorohet ma shumë,
edhe ndoshta pas dy viteve botohet romani dhe libri I artshëm ka me qenë prap libër me poezi. Ka me pas një titull që besoj që edhe krerët kryesor të shtetit, kur e shohin titullin edhe përmbajtjen nëse e tregojnë në ndonjë emision, me siguri në ora 7. Patjetër. Kanë me u nxit me ble atë libër. Po vjen shumë mirë, po sa po blen këta libra? Sa libri I artshëm të merrit në është në librarin Dugaxhini. Në Prishtinë dhe kopjet e para vetëm kanë shku. Nga 10 kopje do I të më dërgu se herë shkojnë. Dhe nëse del për shembull 13 herë sold out, nëse shit 13 herë, atëherë ka 50 kopje I morrin të tjerë. Por për ta librat e tjerë po duhet me prit një procedurë derisa po pranohen se tash po shkojnë pak më ngadalë gjërat. Libri I parë është pranuar një herë, si e kam dërguar dhe kam tregu temën, edhe besoj që pranohen edhe dy librat e tjerë. Gjithsesi, për shkak se janë shumë të mirë dhe e di që do të gjejnë një hapësirë në për të gjitha libraritë e Kosovës, ndoshta edhe jo vetëm, do t'i kalojnë dhe kufijt. Tregove që jeni përgatitur të një roman, mirë po ju duhet ende kohë për shkak se gjatë kohës kur po lexoni shkrimtarë të tjerë po e vreni që po pasurohuni dita ditës dhe më shumë. Kush po ju inspiron dhe kënd po e lexoni me më shumë kënaqësi nga shkrimtarët, qoftë të vendit ton apo dhe jashtë kufive? Mu përgjithsi kultura franceze më pëlqen mas shumë të edhe në besoj që ka një kulturë më të mirë se sa ajo franceze. Janë autorët më të mirë në botë, Victor Hugo, Honor de Balzac, pastaj Albert Kami e të tjerë dhe dje e përfundova një libër nga Albert Kami, cili është një libër shumë breslëndës, roman I huaje, kurse vendorë më të mirë si Ismail Kadare nuk ka, mirë po mu më pëlqen më shumë Dritora Agulli, sepse poezia e ti është një poezi shumë melankolike, me plot ndjenjë, e ka estetikën e veçantë e cila e bën më udallu nga shkrimtarët e tjerë vendor. Mehreme, a di që edhe këto po të bojmë udallu ty nga gjeneratat e tashme, për shkak se e kemi lanë pakës anash në përgjithësi gjitha gjeneratat që jetojmë këtë kohë, libra dhe jemi fokusu ma shumë të krijete sociale, kështu që po e përqoni një mesazh shumë të fortë dhe shumë të mirë që t'i kthemi shkrimtarve, qoftë huaj apo vendor, dhe mos t'i ndahemi, mos n'au bot I te për t'libre. A ka pas raste kur jeni lodhë nga libre? Jo. As njëra? Yes. Vazhdimisht që I lexoj, po jam lexu se e rregullt, se për me shkru po dhëtë edhe me lexu dy fish ma shumë. Normalisht dhe duhet shumë eksperiencë jetësore në mënyrë që me arritë. I zgjedhi libra që fare me I lexu, edhe ma shumë marë sugjerime prej shukve, prej dikujt që e lexan, për me ditë që aja vlen ajo libër me lexu a jo, sepse ka disa libra që nuk s'mundesh me kuptu me kohën, për shembol, e kam lexu njëherë një libër në klasë 7, se kam kuptu, kur e kam lexu në klasë 9, e kam kuptu edhe e vrejta që është libër I mirë, po në se kam kuptu edhe ka bo me mendu që qka ka shkru kjo, ose të shka të... Po, për shkak se duhet kohë për me arrit me I kuptu, dhe se cili libër e ka cek në besoj dhe grupë moshën? Edhe tre librat e me janë për grupë moshat të ndryshme, për shembull libri I fundit është më shumë për nga klasa e 6 deri në klasën e 9, sepse këtu tregon komplet problemet dhe mendimet e asoj moshe tek të rinjt. Për shembull nëse e lexon në klasë 7 një tregim, edhe kur vjen ta I veprë mundet me mendu, mundet mjë kujtu me njëherë tregimi edhe ndështëta me parashiku që a I veprë më është I gabuar, ose diçka tjetër. Kërkush më aminë ndështëta se sa një person që ka kalu atë periudhë kohore, nuk mundet me ta përshkru, në qëfar do të kalot personi që nuk e ka përjetu. Unë mundohem me I ndje gjërat pak me shumë edhe për shembull nëse e shoh që gund gjë ka kalu diçka edhe më ka tregu mu, unë mundohem me qenë me parashiku vetën vendin tënde dhe me njëherë me këty ose në poezi ose në tregim. Së shpejtët një tregim për mu, përshka këtë na flasim shumë shpesh edhe në rrjetet sociale me Mehreme, jemi shoqe edhe ndajmë momente tjetës tonë së bashkë me njëra tjetërën. Mirë, kush po të përkra, kush po të ndihmon, kush po të propozon libra për vetë shoqënisë? Përkroja që bëkam nga shumë njerës, shpesh po është e frikshme edhe pa përbalushme, se kam mendu që kam e pas një përkroje t'il, mirë po e kam ditë që në gjithë mund kam e u mundu edhe ju me undoll, kështë që krerët komunal janë
shumë mbështetës, duke fillu nga drejtoret sëpari, drejtoresha e kulturës, Anila Lugiqi Regjica, ajo është e mrekullueshme në punën e saj, dhe më thonë, indimon të rinjt, indimon për kulturë, për aktivitete rinore të tjerë. Mirë po, tash jam njoftu edhe me drejtoreshën e arsimit, Elmoze Behluli, e falenderoj dhe përshëndes edhe atë. Edhe ajo tash si më ka njoft, për shembull i ka, ja ku më dhuru librat edhe më ka dhuru mirë njohjen. E kemi pra dhe një mirë njohje këto që i është dhuru Mehremës nga komuna e Lipjanit. Drejtorati i arsimit. Nga drejtorati i arsimit. Po tjera përkroje nga organizatat të ndryshme? Organizata? A keni arrit me pas kontakt? Bëj pjesë në aktivitete rinore, ku bëj pjesë edhe në kuvendin e trenjve të Lipjanit. Ato i kemi aktivitete për të mirën e rinis, mas shumëti. Dhe i kemi disa bashkëpunime me organizata, për shembull Play International, e cila është organizatë botërore, është me Seline France. Edhe disa tjera. Mirë, a keni përfundu gjysmë vjetorin e parë, sepse jeni në klasën e 11, qysh ka qenë për një nxënëse të shkollës së mesme dhe për gjithë gjeneratën e juaj, përfundimi i këtij gjysmë vjetori që ndoshta ka qenë më i vështirë që e keni përjetuar ndonjëherë? Ka qenë shumë më stresues se gjysmë vjetorët e tjerë, sepse plan programi ka qenë i tillë, me ish përshpejtu gjërat shumë shpejt, mirë po prapë i falenderoj profesor të gjimnazit të Ulpiona në Lipjan se e bëjnë punën shumë për mrekulli edhe janë vërtet profesor shumë të mirë, mrekullu shumë. Por andon vetëm, po, në fakt ish për ndoan juve edhe një vit dhe më pas vjen koha me vendos se ka do të drejtoheni, a një përcaktu apo punoni për fakultet? E ku me ndu veç që ka me zgjedh, mirë po nuk e dija ka me ndryshu me ndimet a ju, me herët e ku më pas gjithë mund synimin me vazhdu geografi, edhe geografi në pëlqaj mas shumëti, edhe historin gjithashtu. Mirë po psikologjin pësha që po kam shumë prirje, edhe diçka që po kam prirje, edhe psikologjia është mirë, besaj që regjistroj psikologjin, por për mësë më ndon nga letërsia, pasi që më diman edhe me vazhdu ma mirë, ma tutje, besoj që kam i regjistru dhe fakultete, psikologi dhe filologi. Edhe unë kam shumë besim në ty e di që kemi adalë dhe kemi të pasë her pasere këtu me pojtë për sukseset uja që kemi prek në të ardhmër më sëmë dalë asë njerë me shkrimet, sepse shkrimet uja janë vërtet fantastike dhe po arime ndryshu botën, konceptin tonë, nuk e dija kemi këtu diçka që mundemi me nda, me shikusit tonë, diçka për shefi me ledzu, do shta një fragment shumë shkurëtër. Jam gjota për gjithësi edhe me gjithë një pjesë në shta është pak ma fështirë, mirë po mundem me të regu për shambull të regimi Fuqia fjalës. Po, po. Pasë që edhe libri si të lotit ti. Të regimi Fuqia e fjalës është të regimi që li bazot edhe njëtën time. Regimi Fuqia fjalës është shkru në vitin 2018, kur kam qenë në klasën e 7. Dhe më thonë, libri arsimtore e mërit bëhet fjalë ketë për arsimtore në geografisë, kurse të regimi Fuqia e fjalës është regimi i pori cili ja kun kushtu asoj, duke i të regu për rëndësin që e ko. Kështu që unë po të regoj veç të më fillimin edhe mbarimin e fuqisë e fjalës. Fuqia e fjalës fillën, ishte lënda e geografisë ajo e cila e urreja më së shumëti. Kur dëgjoja fjallën geografi, me duke që po më shkurtoj jeta për 10 vite. Dhe mbaron, unë bëj gjithë shka për atë, gjithë shka të mundur për atë, ndështë adhe të pa mundurën, ajo më ndryshoj jetën time me një fjallit e vetme, kurse unë nuk e di me një foqe fletore, adhe ta ndryshoj diçka të ka jëmë. Dhe kjo të regon, dhe më thonë për fuqin e fjallës e një njeriu, ku shpesh herë dhe mund është me rokë kundërshtim me vetën nëse nuk e kuptën atë fjallë, unë ka mëndu që e kodë gjithë mund keqë kur ka anu nga mësimi, mirë po në fund u binda që ajo fjallë nuk ka qenë diçka për të keqë, edhe fuqia fjallës nësoj ndryshoj gjithë shka dhe më bëri me tri libra me mirë njoje me suksese. Është ngjarje vërtet që është bazuar në jetën e Mehremës, se kemi sjell një rikujtim për shikuesit tanë, kemi sjell pra Mehremën para 7 muajsh diku në studio me këtë libër kushtuar arsimtarës Meritës, la ja ka ndryshuar jetën dhe ka vendosur me dasht edhe më tepër lëndën e gjeografisë. E përshëndesim çdo herë arsimtarën Merit për çdo emision, sepse falë saj, Mehremi ka marrë një kthesë në jetën e saj dhe tashmë e kemi gjithandej në për
media të ndryshme, duke promovu libra të saj dhe së shpejti kemi prit në studio pra në vitin 2021 me një libër të ri. Mehreme, faleminderit shumë. Të uroj shumë suksese dhe mos më dalë asnjëherë, ke çdo herë për krajën e Klan Kosovës. Faleminderit shumë.